58 kg kanabis u sekuestrua nga policia e Korçës pasi u tentua të trafikoj nga 5 persona drejt Maqedonisë së Veriut. Në pranga të policisë ran 3 persona dhe u shpallën në kërkim 2 të tjerë. Droga dyshohet se ishte kultivuar në Kruj. Hetime disa mujore të policisë dhe prokurorisë Korçë kanë zbuluar se pjesë e këtij grupi kriminal prej 5 personash që trafikonte kanabis nga Shqipëria drejt Maqedonisë së Veriut nëpërmjet liçenit të Ohrit, ishte dhe 28 vjeçarja Erisa Fero, e cila nga verifikimet rezulton të jetë specialiste e akshit. Ajo kishte rolin e transportuese së lëndës narkotike nga Tirana drejt pikës së kalimit kufitar të Qafthanës, ku ja udhëzonte dy personave nga Pogradeci që janë shpallur në kërkim. Pas vënjes së saj në pranga, aksh nisi procedurën e shkarkimit nga puna të Erisa Feros, 28 vjeç, specialiste sektori në Ilbenia. Gjatë së martës, ajo së bashku me 32 vjeçarin Lik Basha dhe një 17 vjeçar nga Kruja, udhëtuan me një automjet ku kishin të fshehura 51 pako me kanabis me pesh totale 58 kg. Policia nuk mundi do të arestoj dy të rinj nga Pogradeci që do të kalonin drogën në kufi. Në bashkëpunim me prokurorin po vjen puna për dokumentimin e plotë të ngjarjes dhe vënjen para përgjegjësisë penale të personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Gjatë vitit 2022, policia e Korçës ka kryer 13 operacione antidrog, ku ka vënë në pranga 10 trafikant dhe shpërndarës droge dhe ka sekuestruar lloje të ndryshme drogrash, me styre edhe bonsai, që sjell pasoja të rënda në shëndet.